Ti apo nga takimi. Atëre vjen keq për këtë konferencë pas zakonisht të shtypi, por në respektin tuaj që në këtë kulm vape keni pritur këtu për 2 orë, keni pritur edhe dje për disa orë, po s'komunikuam dot. Dhe duke qenë i shqetësuar se përsëri nesër apo në ditë të tjera mund të kenë një SMS që Metavajtit e Grandi, ndërkohë edhe Zoti Koç është e Grandi, cili ka shpinë këtu ngjitur me Grandin dhe rivazhdimisht Hotel Grandi, apo politikanë tjerë që vinë këtu për arsye edhe të vendodhjes Grandit. Duhet t'ju sqaroj që unë kam qenë për 2 orë me Arianin. Edhe vi vazhdimisht këtu. Ariani është i miku im, por në të rast është edhe trajneri im, është edhe masazhatori im për një kohë shumë të gjatë dhe më ndihmon që të çliroj trupin dhe mendjen nga toksinat. Në mënyrë që të përpiqem të kontriboj pozitivisht për të detoksikuar edhe politikën shqiptare, aq sa të mundem. Do sillnin dhe zotin Rama këtu, zotin Meta? Ushtrimi më i mirë këtu është bicikleta në ujë për të gjithë. Është ushtrim jashtëzakonshëm në një kohë shumë të shkurtër, pra duke fituar kohën, njëkohësisht fiton shumë veti të jashtëzakonshme. Pra jo vetëm harxhim kalorish, por edhe masazh, relax dhe shumë elemente të tjera. Edhe performanca trupore. Po, edhe performanca. Kështu që gjitha këto janë falë Arianit, unë do i vazhdimisht, nuk mendoj që është e nevojshme që ju të vini vazhdimisht këtu, për arsye sepse u thash kush është arsyeja kryesore përse unë vi tek Hotel Grandi. Pra nuk kam qenë as katën e parë, as në katin e dytë, as për kafe, as për drek, dhe mendoj që është pozitive që ju të mos keq informoheni më. Megjithatë, në respektin tuaj jam gati për çdo pyetje politike, kisha vendosur të mos flisja. Ti e atakuat zotin Mejdani? Ishte apo ishte zoti Kokdhima? Po, kam patur i drek me profesor Mejdani ndje. Zoti Kokdhima ka qelluar rastësisht, për arsye se u thash, zoti Koçë ka shpinë ngjitur me hotelin dhe rivazhdimisht tek hoteli. Ka dendur një pjesë kohës me ne, pasaj ka vazhduar, ne kemi vazhduar drekën tonë. Zoti Meta, temperaturat në këtë kusht kanë qenë edhe në korrik, kanë qenë të larta, duket se të tilla kanë qenë edhe në politik. Me diskutime jo vetëm për reformën në drejtësi, po nuk kanë munguar dhe zërat mes grupeve parlamentare për çështje që i përkasin koalicionit. Deri ku është të toksikuar pjesa e koalicionit nga diskutimet dhe debatet së pas jush? Po mendoj që çështja e koalicionit nuk duhet të përzihet me çështjen e reformës në drejtësi, reforma drejtësi ka për masa të tjera. Koalicioni ka programin e ti, ka detyrimet reciproke dhe vazhdon punën e ti. Kështu që nuk besoj se ka një arsye për ti trazuar të dy çështje të ndryshme. Po koalicioni sipas mendimit tuaj është vazhdon në të njëjtën linjë funksionimit të mirë kuptimi mes grupeve parlamentare duke patur parasysh deklarata dhe deputetëve të ndryshëm. Koalicioni sipas vlerësimit tim duhet të vazhdoj të bëj maksimumin të përmbush detyrimet e tij programore, qeverisë dhe morale ndaj qytetarëve shqiptar, të gjithë sepse ky koalicion qeveris gjithë shqiptar, po në mënyrë të veçantë në mënyrë të veçantë ndaj atyre që kanë përkrahur dhe kanë votuar si detyrim moral për të mos i zhgënjur. A është zoti Mejdani kandidat për kryeministër të ri të qeverisë teknike? Po mendoj që kjo është një pyetje pa vend, sepse nuk ekziston një opsion i tillë, në rast se ka i keq kuptim për propozimin tim në një situatë të ndryshme disa ditë para 21 korrikut, a ishte thjesht me qëllimin për të bërë çdo gjë për të miratuar reforma. E ka përmendur zotë Meta, duhet për reformën në drejtësi, sot është mbledhur komisioni i posaçëm, ka rinë nisur diskutimi me agjendën e tij. A besoni dhe i qëndroni gatishmërisë që ju keni shprehur edhe gjatë javës së shkuar për të arritur të gjitha proceset dhe afatet edhe të diskutuara dhe të vendosura nga ndërkombëtarët për ta plotësuar reformën në drejtësi? Ne do të bëjmë çdo gjë për të përmbushur të gjitha
afatet, në mënyrë të veçantë që deri në 30 gusht mund të votojmë tre ligjet më kryesore të kërkuara duke filluar me atë të vetingut dhe kemi rënë dakord edhe me kryetarin e opozitës zotin Basha dhe përfaqësuesin të opozitës, padyshim edhe me zotin Xhafa si kryetari i komisioni që përfaqëson shumicën, që të ecim në këtë drejtim. Pra sot është bërë një seancë ku opozita ka paraqitur të gjitha pikpamjet dhe propozimet e saj, që do të shqyrtohen dhe nga partnerët tanë që në asistojnë edhe për këtë ligj, ka ishte rëndësishme dhe për të gjithë reformën. Ndërkohë, do të gjendet një moment i dytë që përsëri në komision opozita të paraqesë për dy ligjet e tjera më prioritare, përsëri mendimet e saj, dhe sa më shpejt ne të jemi në gjendje të planifikojmë një seancë të suksesshme plenare për ligjin e vetingut ose për të treja së bashku ose dy seanca të një pasnjëshme. Jam shumë dhe akord me qëndrimin e zotit Basha që ky proces tani duhet parë si proces ligjor, pra jo si një proces politik. Ato debatet politike ishin tek çështjet e ndryshimeve kushtetuese dhe si çështje shumë parimore. Ky është i procesi duhet të eci në linjën e ndryshimeve të kushtetutës dhe të rekomandimeve të Komisionit Venecias. Është vërtet që majoranca i ka 84 vota dhe mund t'i votonte në çdo moment, por mendoj që dhe linja e konsensit duhet të ndjekur, po vetëm kaq, është e rëndësishme që të mos bëjmë veprime të nxituara, të cilat mund të çojnë një nga këto ligje në gjykatën kushtetuese apo në komisionin e Venecias dhe mund të na kthente mbrapa procesin. Pra duhet bëjmë gjithçka në mënyrë konstruktive, të gjithë që të arrim një rekomandim pozitiv nga Komisioni Europian në nëndorë për çeljen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Europian. Zotimita, ju e përjashtoni kategorikisht qeverinë teknike? Sepse në këtë mënyrë pra ju i mbetini besnik deri në fund majorancës, nuk do të ketë ndryshim qeverie deri në zgjedhjet të ardhshme? Unë kam folur për i qeveri teknike që mund të garantojë klimën e besimit për të miratuar një reformë ku shikoja se një nga shqetësimet e opozitës ishte shqetësimi se mos qeveria do përdorë pushtetin e saj ekzekutiv për të ndikuar tek reforma në drejtësi. Kjo situatë është një situatë ka përzyer, reforma u realizua me konsensus, pretendimet e opozitës në përgjithësi për rekomandimin 88 u dakordsuan. Qeveria teknike për cilën flet zoti Basha është diçka tjetër, ndërsa ajo që mund të them është angazhimi për zgjedhjet lira dhe të ndeshme do të jetë maksimal në mënyrë që gjithë qytetarët shqiptar të jenë të qetë të sigurt se vota e tyre do të jetë e barabartë dhe do të jetë njësoj e rëndësishme. Nëse më lejo dhe një pyetje, meqense opozita ka vendosur kusht duke thënë që nuk do të hyjmë në zgjedhjet ardhshme me qeveri të drejtuar nga zoti Rama, sa mund ta ndikojë koalicionin në një qendrim të tillë i opozitës? Unë besoj që jemi në momentin për të përqendruar tek ecuria e reformës në drejtësi, është një reformë shumë e madhe. Është një punë akoma më e madhe që na pret përpara dhe të bashkëpunojmë ngushtë edhe me OSB Odirin për reformën zgjedhore dhe për plotësimin e standardeve më të mira për zgjedhjet e ardhshme. Faleminderit. Një pyetje të fundit. Po, patjetër. Është hetuar në krahasim për shehë pasuri. Ndërkohë këtë të vendtona ka qenë negociatore. Nuk kam asnjë njohuri dhe nuk kam asnjë koment. Faleminderit. Me zotin Mejdani, çfarë diskutuat? Nëse nuk keni diskutuar për qeverinë teknike. Ai ka qenë një drek e planifikuar prej kosh, dhe kemë patur shkëmbime shumë misore, kështu që nuk e kuptoj do hëndë pëse duhet politizuar, qoft i drek, qoft një kafe, për më tepër që u a thash arsye në kryesore, pëse unë vi vazhdimisht të tek Hotel Grandi. Kërkoj falje Arianit të që ekspozova pak, po për hir të transparencës, nuk ishte publiciteti bërë nga unë, ishte një publicitet për të mos ju lodhur më juve këtu që të vini në raste të tilla, por nuk mund të lija dhe pa dhënë përgjigje për disa pyetjet tuaja. Faleminderit. Faleminderit. Kaloni mirë, pushim. Faleminderit.